Cila nofkë të pëlqen ma shumë, Steve? Xixa? Steve, Xixa, më pëlqejnë të dyjat. Bile një funny story është që kjo pjesa e Xixës, ku dal prej shtëpisë, do më thonë vjen publiciteti, edhe krejt qaj publiku që tërgova ma herët më vinë mrapa, "Xixa, Xixa", unë nuk e disha kush është është Xixa, edhe kanë janë të e thirë "Xixa", kush është, a, se ju mësu, Shëndrit, ose shëndrit, shpërtheme, shpërthim, të tjera, të tjera. Xixa, thash, ka doli kjo tash? A vde- Një herë e, Gimbo më ka pas thirrë Xixa në shtëpi, po shumë moti. Po, edhe se ke besojsha regjistru që ka shumë. me me që ajo. Me gjithë se tash thuhet që Briteot, Briteot ma kanë vnu këtë nofkë, i falenderoj, janë shumë të mirë. Briteu dhe Selimbot kanë qenë për krasit e tu në fillim Janë ma shumë të të mirë, realisht, mëdhaj. janë shumë, shumë, shumë të mirë. Po, do më thonë, u mësova jashtë e pash që Xixa, ku ka një story këtë diçka tjetër, mu më vjen mirë.